Bilal Kasamin atë to festoj fitoren e tisi kryetari komunës. A i me një dalim rrëdhe 6.000 vota arriti që të mposht të u tarifin e BDI-s, e cila qeverisi me të tovën për 8 vite me radh. Kasamin nga sheshi i qytetit tha se do të punoj që 4 vitet e ardhshme të tova të jetë një qytet evropian. Aktivizve televizijës Besa, të Aliancës për Shqiptarët dhe të gjithë partive tjera, pa marë parasish ato Shqiptarë, Macedonas, Turq apo Rom, nga zemra ju falemenderoj dhe i garantoj që gjithë këtë përkrahje do t'ju akthejmë me punë, me angazhim, për kushtim, me shka ju garantojmë që tetovën pas 4 viteve do t'a kemi një qytet europian, një qytet me kushtet më të mira për t'jetuar. Nga Selia Blu, Arifi në prani të funksionareve lokal pranoi humbjen duke thënë se vullneti qytetarëve ishte që ata mos të udhëheqin me komunën e Tetovës. Ne si Bashkim Demokratik për Integrim nuk kemi arritur që të fitojmë dhe që numrat më të mirë dhe në epërsi gjatë këtij numërimi rezulton që deri në fund të jetë kundër kandidati i. Ishte kjo një fushat mjaft intenzive, një fushat në të cilën të gjithë ne i dham programet tona, mirë po si gjithmonë që kemi thënë, ata të cilët vendosin të fundit janë qytetarët dhe është populli ai që vendos. Për 4 vitet e ardhshme, Gostivarin do të vazhdoj të udhëheq Arben Taravari i Aliancës për Shqiptarët, a i mundi për së dyty herë në Nevzat Bejtën e BDI-s. Unë mendoj se Gostivarasit me përkatësi etnike, shqiptare, turke, rome dhe makedonase, një zërit të gjithë votuan dhe vendosën që 4 vitet e ardhshme komunën të udhëheq Alianca dhe Alternativa së bashku me gjithë partitë të cilët na përkrahen në rundin e dytë. Në këto zgjedhje në Gostivar, unë i mora për afërsisht 18.000 vota, kurse Ali Ahmeti i mori 12.000 vota. Ndërsa nga BDI, shefi i shtabit komunal Bashkim Hasani akuzoi se janë keq përdorur mjetet komunale dhe se VMRO dhe Alianca për Shqiptarët janë bërë bashkë në këtë komunë. Fatkeqësisht nuk arritëm të bindim elektoratin e VMRO-s, elektorati i cili dhe antarësia e cila për qëllimet e veta politike vendosi që në Gostivar edhe për 4 vite të udhëheq kryetari aktual i komunës bashkë me VMRO-n. Pse nuk u punu këto 4 vite, sot e pa matë punë, mjetët dhe finansat e qytetarëve të cilët duheshte për këto 4 vite të investohen në të mirë të qytetarëve të Gostivarit, sot ato u përdorën për të blej votën dhe për të keshpërdor vullnetin e qytetarëve. BDI në këto zgjedhje ka humbur komunat më të mëdha të pologut si Tetovën dhe Gostivarin. Nga 5 komunat e tjera, Vrapçishti përsëri do të udhëhiqet nga Isen Shabani, ndërsa Bërvernica ne fitoi VMRO-DPMN.